Stadiumi i Zeqir i Meri në Kukës ka më shumë se një vit që ka filluar rekonstruksionin e tij. Gjendja e këtij stadiumi kishte arritur aty sa nuk po licencohej më për ndeshjet e kampionatit shqiptar. Megjithatë, kishte ardhur koha që stadiumi të rikonstruktohej. Në projektin e ri të këtij stadiumi, tribuna qendrore do të ishte më e madhe, gjithashtu edhe e mbuluar. Ndërkohë, do ndërtohej edhe një tribunë tjetër pas porte, por edhe fusha tani më do të bëhet me bar natyral. Ky është projekti i cili po zbatohet në Kukës dhe tani më ka kaluar thuajse 80% të punimeve. Në një video të postuar nga vetë kryetari i Bashkisë Kukës, Zoti Safet Gjici, shohim gjendjen aktuale të punimeve. Fusha lojës është përgatitur për të pritur tani më tapetin, ndërkohë që struktura e tribunave është ngritur, gjithashtu edhe mbulesa e tribunës qendrore. Ky stadium mendohet që për 3 ose 4 muaj vjen pres këtu ekipin kuksian.